Objektivi vendosur nga NATO për të shpenzuar të paktën në vit 5% të prodhimit të brendshëm bruto deri në 2035 mund të shkaktojë në buxhetet vjetore të qeverive shqiptare sforcime financiare të qëndrueshme. Shqipëria ka ndarë rreth 520 milion euro buxhet për ushtrim për gjatë vitit 2025, që përbën rreth 2.1% të prodhimit të brendshëm bruto të parashikuar për këtë vit. Që të arrihet brenda një dekade niveli 5% për mbrojtjen, dhe duke llogaritur rritjen ekonomike vjetore në nivelin 3.5%, Shqipëria duhet vendosë ekstra në buxhet 70 milion euro që në vitin e ardhshëm. Kjo do thosë se në një dekadë buxheti për ushtrim do të rritet me 700 milion euro, duke u ndalur teorikisht në 1.2 miliard euro në vitin 2035. Kjo shifër del nëse llogaritet niveli aktual i prodhimit të brendshëm bruto të vendit, ndërsa duke llogaritur rritjen e PBB-s në nivelin e dekadës 2015-2025, ajo rritet edhe më tej. Të dhënat zyrtare tregojnë se GDP u zgjerua me 10 miliard euro që nga viti 2015 deri në 2025. Nëse i njëjti zgjerim ndodh edhe në dekadën që vjen, atëherë prodhimi i brendshëm bruto i vendit tonë në 2035 do të jetë përafërsisht 34 miliard euro dhe 5% e kësaj shifre del 1.7 miliard euro.